Jemi rikthyer pas publicitetit dhe tani do të lidhemi me një djalë nëpërmjet një lidhje Skype i cili është nga Serbia, por ka zgjedhur të studiojë gjuhën shqipe në Universitetin e Beogradit. Bashkë me ne do të jetë Borivoje Lazić dhe unë e përshëndes, përshëndetje i dashur, si e? Përshëndet, jam mirë, po t'ju. Atëre, Borivoje e ke emrin? Borivoje. Ok, super, se mundohem ta them sakt. Atëre, knajsi e madhe që flas me ty, në fakt historia jote shumë e veçantë sepse je një djalë i cili jeton në Beograd dhe ka zgjedhur të studioj gjuhën shqipe. Tani, pyetja e parë është patjetër ku e ke dëgjuar për herë të parë gjuhën shqipe dhe pse vendose që ti futesh më thellë studimeve? Jam nga Bujanoci, që është mjedisi multietnik. Dhe atje jetoj se bashku me Romët edhe me Shqiptarët. Dhe mendoj që është shumë mirë për mua për të studiuar gjuhën shqipe, sepse edhe kam shansën të flas gjuhën shqipe atje në Bujanoc, jo vetëm në fakultet, për të vështruar. Dhe mendoj që është mirë të di gjuhën shqipe, sepse ne jetojmë së bashku dhe pse jo për të kuptuar. E kuptoj. Sa vit u bën që e studion gjuhën? Tani jam në vitin e tretë. Vitin e tretë. Është një lëndë specifikë në Universitetin e Beogradit që jepet gjuha shqipe, sa herë në javë e bëni? Ne jemi në katerën tonë në vitin e tretë, ne jemi 5 dhe ne kemi mësime ndoshtë për 3 orë. Ne kemi mësime çdo ditë e javës dhe mendoj që kjo është shumë mirë. 3 orë në ditë dhe, apo në javë? Jo, ne kemi çdo ditë. Çdo ditë, super. Dhe për ndoshta për një ditë ne kemi 3 ose 4 orë, për ndonjë ditë ne kemi një gjysmën. Kur e dëgjove për herë të parë gjuhën shqipe, çfarë ndjesie të dha? Të pëlqeu, si t'ingëllonte? Se patjetër duhet edhe të intrigoj pak gjuha e huaj. Po, më pëlqen shumë si t'ingullon gjuha shqipe, si janë fjalla në gjuha shqipe. Për mua, ndoshta fjalla më e bukur. Favorite. Fjalla më e bukur, the? Fjalla më e bukur mund të themi, po... Cila është? Gjithashtu, nuk e di pse. Gjithashtu. Po, është e fjalla që unë mësova në vitin e parë dhe kur unë u dëgjua, ishte wow, shumë e bukur. Interesante. Dhe mua më pëlqente, edhe pëlqente shumë muzika shqiptare. Ndalemi pak tu tani, çfarë muzika dëgjon dhe cilët artist dëgjon ti? Dhurata Dora, Elvana Gjata, nuk i di, ka Era i Strefi dhe Nora i Strefi. Ka shumë dhe mu ku qenë këngat e tyre shumë, po. Tani më trego pak edhe momentin që i the familjes tënde që unë duat të studioj gjuhën shqipe. Duke marë për arsyshe dhe situatën, pra atje jemi realist, midi Serbisë dhe Kosovës, kemi këto, le të themi, momente dhe tematika etnike. Si e pritën ata? Kur unë deshët shkatëroj para gjykime dhe të tregoj që një serb mund të e di gjuhën shqipe edhe mund të jetë shok me ndonjë shqip edhe anas jetës dhe kisha mbështetje shumë e madhe nga prindërit edhe nga tërë familjen, edhe tani kam mbështetje shumë e madhe edhe nga shokët,
edhe nga njerëz që kur unë them që unë studioj gjuhën shqipe. Nuk të bën probleme familja kur ti i the që unë do ta mësoj gjuhën shqipe. Familja jo, mund të kontrollojnë ndonjë njerëz që të tjerë. Po, që shohin në çdo gjë. Kuptoj, nuk e kanë horizontin të hapur, si që ke ti. Po, nuk janë të hapur. Por, s'u bëhet fjalë për komentarët e tyre. E qartë, e kuptoj. A ka shqiptar të tjerë në universitetin tënd? Jo. Ndërkohë më trego pak se folëm për muzikën shqiptare, patjetër ti tashmë e ke studiuar mirë gjuhën shqipe, për sa i përket letërsisë shqiptare. Ti lexon librat shqip, të pëlqejnë autorët shqiptar, kë do veçoje? Nuk lexoj libra shqip, po lexoj poezinë në shqip. Dhe mua më pëlqen më shumë kënga nga Mitosh Kurteli, Medi Aluk Medi. E mban mend përmendësh? Jo. Se doja ta dëgjoja. Është shumë e bukur dhe Lazgush Poradeci ka këngë shumë të bukura. Ndërkohë, cila ka qenë fjala më e vështirë që ke mësuar? Se më e bukura ka qenë gjithashtu, the. Po më e vështira, cila ka qenë? Nuk e di. Nuk isha problem me shkollet që gjuhë serbe s'ka dhe gjuhë shqipe s'ka. Doshta ndonjë fjalë me shkronje y. Okej. Nuk e di pse. Pse që vështirë ta thuash, apo? Gjuhë thua, por... Nuk e di të vërtet. Mirë, me gjithë të me lejo të them bravo, sepse flet shumë mirë shqip për te i këtyre vështirësive që ti po thua. Ndërko, duat të di dhe diçka tjetër. Tani, ke ardhur ndonjëherë në Shqipëri? Vjen shpesh Kosovë-Shqipëri, si ke këto lëvizjet? Po, ishë në Shqipëri dyqe. Njëherë ishte para doshtë më shumë se sa vitesh. Dhe ishte në Tiranë në 2017, mendoja, se 18, nuk e di. Dhe ishte shumë shkurtër, vizita ishte shumë shkurtër. Ishte vetëm për një ose dy orë. Dhe fatkeqësisht nuk isha shansën për të shikuar ndonjë monument ose ndonjë gjë interesant në Tiranë, por unë dua shumë të shkoj në Tiranë për më shumë se sa një ditë. E ke në plan që një të ardhme të punosh për Shqipërinë, duke marrë parasysh edhe një... Doshta, pse jo. Çfarë të doje të bëje? Nuk e di, ndoshta gazetar ose ndoshta me ndonjë organizatë jo qeveritare, nuk e di, në diplomaci, nuk e di. A ka serb të tjerë që ti njeh që kanë mësuar shqip aty në rrethin tënd, apo je vetmi? Jo, ka në katedrën tim ne jemi dhe ne shëqërohemi shumë dhe ne jemi shumë të ngusht. Tani duhet të bëjë dhe një pytje tjetër, normalisht nuk e di a e ke menduar ndo një herë ose familia jo të ta ketë menduar këtë gjë. Nesër pas nesër, kur ti të vendosësh për partnerin e jetës, do të ishte problem për ty nëse do ishte shqiptare? Do të ishte problem për të... A do të ishte problem të ishte shqiptare? Pra do pranon të familia jo dhe të martoheshe me një shqiptare? Mendoj jo, ne jemi të kapur dhe pse jo. Nuk e kanë problem. Dashuria nuk ka gjuhë, nuk ka kombë.
Absolutisht. Ndërkohë, më thuaj pak edhe planet e tua, si janë aktualisht, pas përfundimit të universitetit, nuk e di, mendon të largosh nga Serbia, të vish në Shqipëri, ëndrat e tua, cilat janë? Nuk e di, se pare, unë duke të përfundoj masterin, nuk që dija do të përfundoj këtu, ose jashtë të Serbis, ose në Shqipëri, nuk e di. Ne do të shohim, do të doja të vij në Shqipëri. Dhe ne të mirpresim dhe të falenderojmë shumë që ti studion gjuhën tonë. Është vërtet të nderë që një huaj e studion në Universitetin e Beogradit. Të falenderoj shumë i dashur dhe të uroj shumë suksese në rrugtimin tënd. Faleminderit juve shumë. Të përshëndesim nga Tirana. Mirupafshim. Si. Mirë, shkojmë në pak minuta publicitet, shihemi pas pak.